Do të lidhemi tani drejt për drejt me fshatin Kukaj, ku sonte përfundon festivali i kulturës Ethnofest. Në lidhje të drejt për drejt kemi ideatorin dhe themeluesin e këtij festivali, regjisorin Fadil Hysaj. Mirëmbrëma, zotë Hysaj. Mirëmbrëma. Sonte po e përmbyllni Ethnofestin. Cila ishte karakteristika e këtij festivali këtë vit? Intervistë të bëra? Po, ky është festivali i 13 me radhë. Një farë mënyre është periuda kur kemi një dyfishim, jo vetëm programi, por dyfishim për cilës nga publiku. Vërtet është diçka që nuk e kemi prit deri në këtë përmas. Është një gjendje ngazlimi në kuptimin më të mirë të fjalës. Njerëz vërtet po përjetojnë çaste të jashtëzakonshme në një në një karakter të një egzaltimi shpirtënor, po kanë mundësi me njohët me traditat e vjetra shqiptare, me pash faqet teatrore, ekspozitat shumëta, etno performansa, me shiju gatimet e moshme, do të kani rrëth bi 50 programe që kanë qenë gjatë këti dhe të 8 ditë shqipë, nga e djela e kaluarët dhe risotë. Dhe kjo që po përjetojmë këto ditë të regonë sa qëfaretje e madhe është e publikut shqiptarë për një këthy disa vlerave traditës tonë dhe me një dhe me përjetu një përmes artit ato që është qujtë, që e kemi qujtë për folklor apo traditë, por që nuk ka të bëjë asme folklorin, asme traditën në konceptimin e dikushon. Ne jemi mundu me kryu një relacion mes artit, bashkohor dhe kulturës tradicionale, për me kryu një lidhje të kputun nga periudat e maherëshme, që ofshin ato të okupimit, apo të kompleksit nacional, ose kompleksit të ashtë gjutën që fshatit. Sepse një shtresë e madhe e intelektualve të Kosovës, që i ka braktis fshatrat dhe është stacionon qytete, një farë njëre ka një periud mjaftë gjatë nuk ka dëshiru me pranu ose me pranu si pjesë tjetës tyne ato vlerat tradicionale që janë mira vjeqare dhe risa kemi arën këtë kohë. Dhe tashma të përfshi edhe vizitorët shumë të huj që vinë në Kukaj, ka fillu mu vlerësu, mu kuptu se pikrisht vlerat tradicionale janë një frymëzim për krijimin e identitetit bashkohor. Shqiptari sotëm e ka kuptuar që nëse e ka kompleks babën, babgjyshin e ti, shtëpin e ti në fshat dhe mënyrën e jetës dikushme dhe e glorifikon atë jetën në ato banesat 50 metrëshe me smog dhe zhurmë të qytetit, tashma është kryu një vendije se jeta e dikushme jo për me këthy në gjendin si ka qenë, por me qenë se frymëzuese për një mënyrë tjetër tjetesis. Është shumë e mirë që artistet tanë, që është në tatë muzikës, teatrit, të arteve figurative, e kanë kuptu këtë loj gjendje dhe këtë kërkes të madhe të publikut, këtë pakënaqësi me këtë kaosin urban që i mbretëron Kosovë, dhe dalja jashtë qytetit, dalja gjetja në një ambient i cili një farë mënyre i frymëzon dhe i rikthen minin e ty në nostalgjin e dikushme dhe edukon brezin e ri, mi se ne kemi pas një identitet dikur dhe nga i cili nuk kemi nevojë më të pënu, po përfundër si duhet të krenohemi sepse i përkasim popullit që e ka kryu bazamentin kulturor të Evropës. Nëse e kemi pas 3.000 vjetë tradit gjuhët një gjuhë, që fare ka qenë gegnishtja, që ne kanë rënu këta patriotet linguistikës, që kanë menu që na duhet të braktisim gegnishtën për me qenë përmjedhon hovë bashkimit kombëtarë. Dhe tash është kuptu që pikrish nga duhet mjë këthy vlerave të harume, dhe ato leksikore, dhe traditave të harume, mënyrës jetesës, jo për me jetu si në atë mënyrë, por me pas e vërtet, kemi pas një shka me cilën mund të krenohemi dhe mund të ndjehemi shpirtnisht matë përmbushëm.
Zotë Hysaj, të falenderoj për këtë intervist, sepse jemi në edicion qëndror, i kërkojmë palje, jemi me minuta drejt fundit. Falenderoj shumë për këtë intervist. Falenderit të dhjua për pasë.